Mbrëm në orë 22.20 minuta në autostradën Shkup Tetov, Tov, zyrtar policor nga sektori për pun të brëndë Tetov, të kam privuar nga liria personin me inicialet FI, 22 vjeqar nga Tetova, pasi që të njëntit gjatë kontrolit i është gjetur dhe konfiskuar marijuan. A është ndaluar në stacionin policor të Tetovës dhe pas dokumentimit të rastit kundër ti do të përgatitet, procedim për katës. Mbrëm në orë 23.30 minuta në rrugën rajonale Zhelin Grup Qinë në Tetov, zyrtar policor nga sektori për pun të brëndshme Tetov, kam privuar nga liria 32 vjeqarin me inicialet tjë më nga Zhelina e Tetovës, pasi që i është gjetur dhe konfiskuar marijuan. I njënjë është ndaluar në stacionin policor të Tetovës dhe pas dokumentimit të rastit kundër do të përgatitit procedim për gjukatës. Sot në orët e para të mëngjesit, në rrugën rajonale të Tov Jazhins të Tetovës, zyrtarët policor nga sektori i përpunë të brëndshme të Tov, Departamenti Policis të Arts, kam privuar nga liria personin me inicialet BP, 28 vjeq nga fshati do broshti të Tovës, pasi që gjatë kontrolit, i është gjetur dhe konfiskuar marijuan. I njënjë të është ndaluar në stacionin policor të Tetovës dhe pas dokumentimit të rastit, kundër tito të përgatitet procedim përkatës. Dje në orën 90 minuta në sektorin për pun të brëndshme të tov, një 70 vjeqare nga të tova, ka raportuar se është mashtruar nga personin me inicialet VA nga srimnica e të tovës për një shumë për 2.700 euro. Si pas kalzimit, më datë 7 qëshor 2022, personi e ka telefonuar duke u paracitur si puntor i angazhuar në një shoqat humanitare dhe ka mashtruar duke i kërkuar që të jep të parat për të marë banesen që ishte menduar si ndim humanitare për të. Si që është raportuar, ajo ka ardhur në shkup dhe i ka dhën parat, pas e cilës personi dyshojt se është larguar për të marrë qelsat dhe nuk është këthyër më, kështu që ka kuptuar që ishte mashtruar. Rasti është duke u zbardhur. Dje në orën 17.15 minuta, 36 vjeqare nga Tetova në sektorin për punë të brëndshme Tetov, ka raportuar se rethorës 14.30 minuta në shtëpin familjare, është sëllmuar fizikisht nga pashkëshorti me inicialet AA, po nërmeren masa për zbardhe dhe dokumentimin e rastit. Dje në orën 16.30 minuta, në njësi në policis të arts, personi me inicialet AB, 29 vjeqar nga në rashtit e tovës, punon në pikën e karburantit në rrugën rajonale të tovja Zhinc, ka raportuar se rëthorës 12.15 minuta. Personi me inicialet T.I. nga reqica e madhe të tovës, ka mbushur automjetin e ti me karburant në vlerë prej 5.000 denarve dhe është larguar papaguar, rasti është duke u zbardur. Dje në orën 17.55 minuta në dupërdoll të Gostivarit, sërtar policor të njësisë policore Galat kanë privuar nga liria personin me inicialet EH 26 vjeqarën nga do përdoll i Gostivarit për shkak të dyshimit të bazuar se ka kryer disa vepra penale vjedje. A jeshtë naluar në stacionin policor të Gostivarit për procedur të më të tjeshme dhe për zbardje së plotë të rastit, ndajti do të ngrijet kalzim për katës.